Unë të thoja që për opinionin publik në përgjithësi, unë them që është gjë e mirë që politika ndërkombëtare, diplomacia ndërkombëtare ka arritur në një stërhollim të tillë, po pse jo edhe për të dhënë show të tillë, të cilët nëpërmjet paralajmërimeve, lajmërimeve, nëpërmjet fakteve që për të sulmuar një vend ti mund të dish orën, natyrën e municionit e gjërat e kësaj natyre që janë pazakonta për logjikën e një lufte, edhe në qoftë se do ta konsideronim këtë si një lloj, po them, komedie në thojza të ligjërimit diplomatik. Interesante që ka dhe komedi në të raste. Është shumë e rëndësishme që për mua, nga këndvështrimi, si tu shi studiusit të marrëdhënies ndërkombëtare, është pasojë që ajo prodhon. Pra në këtë rast, pavarësisht kundër reagimit të Iranit për kundrejt Izraelit, duhet të themi që mbrojtja antiraketore Izraelite, që është një nga më të kushtueshmet në botë, arriti të mos prodhoj asnjë pasojë mbi civilët. Po të mendojmë 300 dronë dhe raketa, një pjesë e cilave me rrezet mesme veprimi, në një rrethan tjetër siç e përmendim me të drejtë dhe mili, në Ukrainë ka shkaktuar viktima të shumta fal mungesës së këtij sistemi mbrojtje raketore që Ukraina nuk e zotron. Pra, në këtë pikë pamje mund të ketë një element që duket në pamje të parë paksa në formën e një lloj komedie në këtë që po ngjet. Por për t'u rikthyer, asaj që po thoja pak më sipër, them, është shumë e rëndësishme që ende diplomacia ka mjete dhe instrumenta për të mbajtur këtë situatë në këtë rajon, që është një nga rajonet më delikate dhe ashtu si thoshte e Berzhinski, është një nga, si thua, zemrat geopolitike të botës. Rajoni i lindjes mesme bashkë me atë të Kaukazit ose të Ballkanit, konsiderohet nga gjithë analistët e geopolitikës në rajonet më të rëndësishme, ku tensionet që shfaqen her pas here në këto rajone janë jo thjesht, që ta me të drejtë, pjesë e konflikteve dypaqshme midis shteteve, po dhe historisë, se shpesh neve në analizat tona, ose anashkalojmë, ose nuk e përmendim historinë, po historia ka një element shumë të rëndësishëm për të shpjeguar pse këto konflikte rishfaqen her pas here përgjatë periudhave edhe tani në shekullin 21, kur njerëzimi flet për inteligjencë artificiale apo për të pasur jetë në planetet tjera për gjashtë tokës, ne rikthehemi konflikteve që kanë rrënjët 100-200 vjetë më parë, por historia është aty dhe nuk mund ta injorosh. Për të rikthyer pyetjes tuaj që a do të ketë Këshilli i Sigurimit? Po. Sepse këtë e shohim si një amortizator tjetër që mbetet në kuadrin diplomatik. Po, është një, po them, rezolut nga ana e Këshillit të Sigurimit që dënon Iranin, edhe mund të ketë, vetëm duhet kemi parasysh mënyrën se si funksionon Këshilli i Sigurimit. Atje shpesh vendimarrjet pezullohen ose bllokohen për shkak të drejtës vetës që kanë pesë vendet e përhershme të Këshillit të Sigurimit, midis tyreve janë Kina dhe Rusia që nuk ndajnë njëtin qëndrim shpeshherë me Shtetet e Bashkuara dhe malatët e tjerë perëndimit. Mos harojmë që mjaft rezoluta që kanë qenë edhe për Izraelin, që kanë kaluar kohët e fundit në Këshillin e Sigurimit, janë rrëzuar dhe për shkak të vetos nga vendet e tjera të perëndimit që e shikojnë Izraelin si një vend që ka të drejtë të vetë mbrohet, përkundrejt të gjithë. Pra, kemi një dinamik të marrëdhënieve ndërkombëtare, midis shteteve, midis fuqive që tashmë janë shfaqur haptazi.